100 lari. Atje ka investuar Qeveria e Republikës së Shqipërisë me donatorë të tjerë, si Banka Gjermane për zhvillim, Fondi Shqiptar i Zhvillimit, e të tjerë donatorë si Banka Botërore, e kështu me radhë. Po ata as edhe 100 lari, sepse kanë dashur ta mbajnë atë territor atje peng të nacionalizmit, peng të ekstranacionalizmit, peng të agimit të artë. E natyrisht një element konflikti midis dy vendeve tona. Jo, ne duam fqinjësi, duam që ata të jenë barabartë me çdo shqiptar që jeton atje, e që natyrisht të kenë të njëjtat të drejta, e të kenë të njëjtat përfitime nga zhvillimi ekonomik që qeveria e Republikës së Shqipërisë po nxit atje. Të jetë për atë vendin fqinj, ju thash, zero lek. Zero interes për zhvillim. Zero interes që ajo pasuri natyrore atje të kthehet në të mirë publike për qytetarët e asaj zone. Përfshi dhe ata që thonë se janë grek etnik atje. Zyrbraç, duhet të kaloj pak te ekonomia. Ju jeni zë i fortë edhe këtu, por kalojmë pak te turizmi. Ka rënë apo jo numri i turistëve në Shqipëri? Ky është debati kryesor. Madje shikoi edhe liderin opozitës që Shiko, nxjerr video me shezlonë bosh. më shkruante sot në mëngjes, më shkruante një miku im nga Berati. E më thoshte, se ata këshu flasim, vjojnë të flasim në këtë mënyrë me mua. O vla, u ktheva dje, jeton jashtë. U ktheva dje, isha në Berat. Tha, mirë që qyteti, tha, është bërë tha si i Gjevajit.